E të dashur qytetar, edhe në këtë situatë, të dytë fatkesie pavarësisht se është pandemi globale, por edhe mbas fatkesisë tjetër natyrore, po shikoni këtu në parlament, edhe këtu mbrapa qeveritar, që po bëjnë show mediatik, ndërkohë që të gjithë sot më shumë se kur e kemi provuar dhe mësuar se jemi të gjithë barabartë. Jemi të gjithë të vegjel para Zotit. Nuk është asgjë, as pasuria, as pushteti, as privilegjet, as posti. Pavarësisht se këtu janë të gjithë me maska, një pjesë e tyre dhe këta mbrapa kanë kohë, kanë një 7 vjetë që janë me maska para qytetarve, por unë duhet ju them që në të dy fatkesit, ne si deputet, edhe pas tërmetit të 26 ndorit, edhe në këtë kohë pandemie globale, kemi parë këtu vetëm aktrim, madje këta janë aktorë të përshtirë në krahasim aktorë të vërtet që mbrojnë teatrin. Kemi parë deputet dhe ministra me përparse, me garushde, madje edhe këtu me lot krokodili për poplin. Kohët e fundit po shikojmë disa me qesa deputet apo dhe ministra që po ndajnë, ndërko që këto qesa me ushqime as për 2-3 dit nuk janë, edhe disa shifra mashtruse, 200.000 familje thonë, edhe hajde besoj këtyre se sa po i ndihmojnë, ndërkohë që kanë të gjitha pushtetet, madje edhe në fjalimin tonë sot 2 minuta, as në vendet e diktaturës Korejnë Veriut nuk pengohet deputeti, mos keni frikë, hiqni maskat. Po e dëgjon populli të gjithë, keni marr 2 autoambulanca, 2 mjete. Ky këtu mbrapa e di vetëm gjeni, e di vetëm prefekt, profet e çap, komandant e çat temun. Kanë nxjerr dhe ushtrin, harxhon mijëra litra naftë, karburant kot fare. Luftë me mullin të erës, ndërkohë që mund ndihmoj familjet nevojë. Ka dhënë në Facebookun e tij aty runin a bombat. Ç'bomba mor. Kjo është një sfidë. Ç'luftë mor. Kjo është një sfidë që do ta kalojmë. Ne do të dëgjojmë këshillat vetë të mjekëve. Ne do të dëgjojmë këshillat të organizatës botërore të shëndetësisë, jo këshillat e këtyre që diellin panik, terror, tmerr. Faleminderit zoti